What the fuck? Na. Hej, o qen, kujt po janina, to qafe? Qeno. Se vetëm Moza mund ta bëj këtë, ne nuk e bëjmë dot. Kjo këngë në fakt na është rikthyer në kujtesë nga Moza Ahmeti, e cila është bërë kurrefjala këtyre ditëve në fermën vit. Edhe Dafina kishte reaguar, kishte hedhur në story, kishte komentuar, Po vetajna, se kishte kënduar këngën si ai. Moza po pajton gjakrat me Dafinës dhe Tajnës, s'ka mundësi. Kjo është një lajm clickbait. Shiko, se mendoj kur që Moza dëgjonte pop music. Edhe unë jam habitur shumë. Unë mendoja dëgjonte këto këngët e shekullit, ke parasysh dhe Mozartin, thashun Beethoven, jo? Moza shumë e Moza updateuar. shumë trendi, më pëlqen, bravo Moza. Seu dhe getoari në trend. Nejse, mos kalojmë aty, Mos ta kalojmë në gjëra që na djegën. Gjithsesi, ne pas pak do të telefonojmë një prej kolegeve të saj, por jo vetëm kolega, ajo është nga shkrimtarët më të mëdhaja, Rita Petro, por përpara se të kalojmë aty, dua t'ju bëjmë dije që duhet ta bëni subscribe. Tu bosh. Është shumë e rëndësishme. Nuk ka. Nga ajo varet buka jonë e gojës, bëni sevap. Dhe koha juaj lirë që shikoni Andalen për të mos humbur t'jeni të parët që kur del një video të njoftoheni direkt. Ky emision ngec nëse nuk bëni subscribe. 3, 2, 1, Subscribe. Dhe Rita Petro në telefon. Dhe ndërkohë që Kostiani bën gati telefonin për të telefonuar Ritën, dua t'ju them se në fund të këtij live do zbulojmë datën e finales së Big Brother VIP5 dhe finalistët, kështu që qëndroni. Alo, Rita, përshëndetje, si jeni? Përshëndetje, Ndjes nëse të shqetësoj, unë jam Kostiani dhe të telefonoj nga Andale. Rita, unë mirë, faleminderit, si jeti? Mirë. Më bëj qejf. Unë doja të pyesja shumë shkurt për Mozën, një kolege jotja, një personalitet dhe tani së fundmi është bërë. Po, e thjesht do të pyes, domethënë si të zhdukur loja e saj, si të zhdukur pjesëmarrja e saj në ferm, viraliteti që ajo ka. Po kur do të më pyesësh? Tani po të pyes, tani. Se sa hyra në një vend që më duk shumë i çuditshëm ky vendi që sapo hyra edhe akoma s'jam përmbledhur. Po mi leti shfrytëzoj pak minuta për të qetësuar dhe për të mbledhur, prandaj të shkëputa pak nga i vendi për të folur për Mozën. Tani, Rita, nuk e di, ke pasur mundësi ta ndjekësh Moza Ahmetin në ferm? Shikon, nga që për shkak të shumë bingarkesave normal nuk e kam ndjek që të ulem përpara televizorit, po kam ndjekur. Çfarë ka dalë? Po. Ato që ndjekin të gjithë. Si të zhdukur? Si të zhdukur deri tani në këtë pikë të lojës? Mua më duket se është në pikën e vet më të lartë. Ajo vërtet lua në zonën e rrezikut. Është një film që vetëm njerëzit e mençur duhet të jenë të luash në zonën e rrezikut, në atë fillin e holl, duhet të jesh njeri ose budall ose shumë i mençur që të fitosh. Kështu është Moza në përditshmëri? Si? Në përditshmëri Moza kështu është, të njëjtin absolutisht nuk ka asnjë ndryshim dhe prandaj ajo kjo gjë i sjell kënaqësi, do të thonë është ajo jeta vet, nuk është se stërmundohet. Pra është vetvetja në fund të ditës. Absolut. Unë kam marrë se mezi do e nxjerrë nga ferma dhe kur të mbaroj, edhe nëse vete deri në finale, se duket se po e pëlqen shumë. Po, patjetër që unë as se diskutoj, domethënë atje vetëm pasaj ato rengjet që mund të ndodhin që nuk e di. Se edhe jeta ka të papritura, edhe ajo një pjesë e jetës është, dhe çdo pjesë e jetës ka ato të papriturat e veta. Por dëshira është ajo të shkojë deri në finale. Po, as diskutoj. Rita është folur dhe për një event që të thuhet që Moza do të jetë në Francë, në mes të prillit. Sa e vërtetë është kjo? Do shkoj Moza apo jo? Ma ka thënë edhe mua, sepse e di që është një aktivitet aty, edhe e dija me kohë këtë aktivitet, edhe prandaj kanë dalë edhe ato thashë themet. Do dali domethënë. Kjo atë nuk e di pasaj. Vetëm dorë Moza. Që unë do shkoj në Francë. Ajo më ka thënë mua jem në Francë.
Do me thënë, ideja ishte mund të ketë qenë dhe kushti i saj, po kushtet edhe mund ndrojnë gjatë lojës dhe për E vërtet. Kështu që nuk e dihet. Okej. Mirë, mund të ndrojnë gjatë lojës. Unë të falenderoj shumë, ishte shumë kënaqësi e veçantë komunikoni së bashku. Të uroj një ditë të mbarë. Faleminderit Frida. Faleminderit, gjithashtu mirupafshim. Edhe juve ju duam shumë. Faleminderit. Unike si gjithmonë. Ky popull ka nevojë për humor të mençur. Dhe pa tjetër, humorit gjatë jetën, ajo... Absolutisht, dhe ne po e shijojmë shumë. Faleminderit shumë, Rita, shumë kënaqësi. Ditë të mbarë, mirupafshim. Ka një arsye pse disa njerëz bëhen shok dhe shoqe me njëri tjetrin se kanë energjinë e përbashkët. E madje edhe në mënyrë si fliste, ishte shumë e qetë, shumë dyshkrimtare. Mos i dërguan macet, kanë frikë se mos i dërgojnë dhe Ritën si banore, si fermere. Unë do doja shumë të shikoja Ritën, është shumë interesante. Nëse gjithsesi unë do doja të shkëputeshim pak nga reality show, se shumë kemi folur për Big Brotherin. Ku do na çosh? Ka nisur edhe ferma, unë do ju çoj në televizion, në kinema. Po me filmat shqiptar. Filmat shqiptar periudhën e fundit ka pas shumë premiera, shumë filma të bërë. Por jo të gjithë janë të suksesshëm, jo të gjithë janë cilësor. Kështu që unë sot kam përgatitur listën me 4 filmat më të suksesshëm me shitjen më të madhe të biletave në kinema. Dhe cili është filmi i 4 për nga rëditja? Nisi për 2026 dhe 2025, pra vitet filmat e fundit thamë. Dhe kanë informacione nga burimet të cilat vërtet merren me pjesën e shitjes së biletave dhe me angazhimin. Pra nuk janë vetëm statistikat që ne i kemi nxjerr, por i kemi marrë të sakta. Nisi. Atëherë, filmi në vendin e 4 është Loja e fundit, filmi Louise Ailit dhe Kiara Titos. Me sa duket ka qenë goxha i suksesshëm, po besoj e shesin edhe Louise dhe Kiara. Po prit, se filmat e tjerë janë goxha cilësor. Është Luli dhe Goni Lemes, patjetër ai ka qenë shumë i suksesshëm, edhe me një cast fantastik, kështu që nuk e mohojmë dot. Në vendin e dytë është filmi Kazerma, Edhe unë në fakt mendova se do ishte i pari, sepse ka bërë vërtet buj dhe njerëzit e kanë pëlqyer dhe e kanë adhuruar atë film, por në fakt vendin e parë e ka marrë fal dyshi i Zebërvokit, ka shitur rreth 70.000 bileta, po përfitet edhe e ka kaluar të shifër, pra përafërsisht i është afruar dhe 80.000 bileta të shitura. Duket filmi parë pas ka qenë një sukses, që njerëzit e kanë dashur përsëri edhe kanë kërkuar dhe fal dyshim. Dhe ju e dini se çfarë bëj unë më së miri. Llogarinë të tjerëve, se ajo është profesioni im, ajo për cilën unë kam lindur dhe në fakt me këtë habuk. Unë mora një llogari shumë të thjeshtë, 7.000 lekë një bilet dhe mora një mesatare 80.000 bileta. Sa del 560.000 euro të fituara nga fal dyshi i Zebërvokit. Por nuk I kanë vajt gjitha në xhep se paguhet kinemaja, paguhen aktorët. Po pra gjithë I kanë vajtur pa tjetër. Po në lekë në xhep I kanë ngel dhe Zebërvokit. Unë do t'i them bravo Zebërvokit, I cili edhe pse në fillimet të karrierës tij ka arritur të jetë kryesori, pra I pari në listë dhe të lëmë mbrapa emra të cilët kanë vite në trend. Me këtë shifër që I zbuluam në Zebërvokit e sigurt që vajzat tani do fillojnë të shkruajnë se Zebërvokin është I zënë, ai e ka thënë. Gjithsesi më bëhet shumë qefi që Zebërvoki nuk, sepse këto nuk janë vetëm 2 filmat e parë që Zebërvoki ka sjellë disa prodhime të tjera, kështu që hey, bravo, po gjithashtu ka Kazerma që ishte në vendin e dytë me Torian. Po janë filma të ndryshëm, kështu që nuk mund t'i krahasoj. Po, njëri personalisht Kazerma është the one and only. Po, dhe mua më ka pëlqyer shumë Kazerma. Tani të kthehemi tek ajo që unë e përmenda në fillim të këtij live-i. Sot do zbulojmë datën e finales së Big Brother VIP-s. Sa do zgjasë mendoni? Sa do e shtyjmë me zor do e shtyjmë. Me shtyme tamam, me shtyme po. Nuk e di, besoj deri në fundi prillit. Atëherë, sipas burimeve tona, finalja e Big Brother VIP-s do të jetë më 18 prill! Me sa duket do zgjasë edhe 3 javë Bigu dhe do kemi disa dinamika të reja, urojmë sepse të njëjtët protagonistë po tani dinamikat kush do bën për 3 muaj do bën. 500 orë banorët jashtë. Ore. Dhe mua mu duken fasa të blera ato të mirë. Ua, të paguar o zemra, të paguar, aty shkoni brorisni. Të shikoni komentet, njerëzit vërtet shmëten për ata. Po, ka shumë komente edhe për Selin dhe atu kishte vetëm që bërtitin Miri dhe ndoshta produksioni ka dash t'i thot Selinës që shikon Miri pëlqet jashtë afro sërish me Miri se duan dinamika deri finales. O fatos, po mos ke marrë vesh gjë dhe sa veta do jenë në finale? Po, sa gishta ka Dora Misi? 5.
5. 6, 5 do t'jenë finalistët e këtij edicioni sipas zërave brenda produksionit brenda Top Channel dhe duket se janë tashmë kush do jenë. Miri, Selin, Matteo Brikena dhe Rogerti. Duan që të çojnë çiftin finale prandaj kanë bërë. Patjetër se nuk e shesin dot ndryshe deri në momentin se kush do bëj, çfarë do ndodhi më pas, po doli dhe Brikena. Nuk është dhe hera e parë që shkojnë 5 veta, sepse edhe kur në edicionin e tretë shkuan 5 veta, edhe në edicionin e kaluar, kështu që patjetër. Ore, se më kujtua tani një gjë të fundit që dua të them, se më kujtua nga Big Brother dhe Ledioni. Se Ledioni ka qenë realisht është shumë i mirë në moderim, po së fundmi Arbana ka bërë një gaf e cila u komentua shumë në rrjet dhe u kryqëzua. Çfarë mendoni ju? Ishte mënyra e duhur për të shprehur, ishte vërtet gaf, a falet, ishte mënyra e duhur, dhe vitet që ajo ka eksperiencë në televizion nuk ja falin atë gaf. Shikoj, ti çfarë mendoj, ndoshta është pak shumë popular opinion, po mendoj që Arbana ka shumë, me thënë, do duhet të rifilloj edhe një herë të prezantohet. Sa ta marri pak atë veten, qofshe e gabuar, dua të jemi gabuar, po duket sikur dhe ajo do kohën e vet për të ingranuar përsëri, sado që ka 28 vite karrierë. Ajo ka humbur disa se besoj nga pauza që ka bërë në televizion, po ndonjëherë se dhe nuk dua ta gjykoj sepse shpesh herë dhe ne në shprehjet tona popullore që përdorim shpesh herë mund të jenë ofenduese. Ajo nuk e ka bërë me qëllim, pavarësisht se ka prekur një minoritet të caktuar dhe në fund të ditës është njeri, ajo donte të kritikonte Akilin dhe përfundoi duke bërë një gabim vetë. Madje unë se çpash një lajm kështu vërdall që një institucion kishte marrë masa kundrejt Arbanës, nuk e di nëse do jetë me gjob apo... Nuk e di për gjob, po duket që kishin kërkuar Vision Plusi që të merren masa dhe të shmangen këto gjëra dhe nuk e kishin pranuar si një kërkesë të sinqert falje ato që Arbana bëri. Gjithsesi njerëzit me sa un kam vënë re vendosin gjithmonë në peshore Arbanën te Big Brother dhe Arbanën tek Ferma. Pra ka gjithmonë një krahasim. Prandaj dhe ne kemi bërë një sondazh në faqen tonë të Instagramit WTF Show by Andale, shkoni dhe bëni follow dhe kanë votuar 1220 persona. Dhe I kemi thënë, a doni Arbanën te Ferma apo te Big Brother? Kush ju pëlqen më shumë? 48% thonë tek Ferma dhe 52% tek Big Brother. Shumë afër janë. Pra një diferencë e madhe. Dëgjoj, unë jam dakord me votimin sepse përveç se faktit që Ferma nuk më pëlqen shumë si format, pra, po sikur hutohesh aty me kafshë. Po shende herët mbase do ja marri rrugës dorën Arbana, se sikur nuk është mësuar shumë herë. Ty vetë fatos ku të pëlqen Arbana më shumë? Se di, Arbana, mund të them diçka, Arbana ka një zë I cili është fiks për spektakle reality për suspans. Suspansi që Arbana krijon, Ledioni nuk e krijon. Arbana dhe emrin e liderit kur e thot, thua ti sikur ka shumë potencë. E bëri mosën mendonte se do vriste në një nga ato, kupton? Pra Arbana ka atë emocioni që Ledioni ndoshta nuk e ka. Ledioni ka gjëra tjera, kështu që është e kot. Po mua më pëlqen më shumë tek Bigu. Janë shumë të ndryshme njëri tjetrin. Te Bigu se jemi mësuar më shumë ta shohim. Te Big Brotheri do thoja edhe unë. Edhe unë te Big Brother. Po shekemi. Le ta mbyllim të live. Le ta mbyllim, por duke thënë që ju duhet të na ndiqni në live-et e ardhshme ditën e hënë dhe ditën e mërkurë në orën 6 dhe me show kryesor ditën e premte në orën 8. Por më e rëndësishme është që ju siç jeni tani dhe keni arritur këtu në fund të bëni subscribe këtu poshtë se do I dalë në ëndër po të them, do I dalë në ëndër, kaq, deri këtu më. Mos I kërcënoni ndjekësit. Faleminderit që na ndonë që të shihni njërin tjetrin. Pafshim. Andale!